Nëse pranohet ideja e barazisë gjinore, a do të nderohet gruaja si nanë? Në sajt e kësaj ideje po konstatojmë që femrat nuk po rrinë familje që të kultivojnë mëshirë, të rrinë me fëmijë. Nëse femra do të rrinë më shumë familje, do rrinë më shumë me fëmijë, do të kultivojnë më shumë mëshirë, kjo është e natyrshme. Prandaj femrat më përpara kanë qenë më të lidhura me fëmijët, sepse rrinë më shumë në shtëpi. Merreshin më shumë me edukimin e fëmijës. Sa më shumë të rrinë nëna me fëmijën, aq më shumë lidhet me ta. Unë nuk po dua me thënë me këtë që ato të cilat punojnë 10 orë në ditë jashtë shtëpie nuk kanë lidhje me fëmijët. Jo, dhe ato kanë lidhje me fëmijën, edhe ato kanë dhe mëshuri për fëmijën. Por ato që rrinë më shumë me fëmijët, rrinë në shtëpi, merren me edukimin e fëmijës dhe dalin nga shtëpia në rast nevoje, kultivojnë më shumë mëshirë. Janë më të lidhura me fëmijët dhe pritet që të respektohen më shumë nga fëmijët nesër. I lejohet femrës të punojë në rast nevoje. Ka punë që janë të lishme, janë të lejushme dhe i lejohet femrës të punojë. Po më e mirë për femrën të rrinë në shtëpi, përderisa nuk ka nevojë të dalë. Dhe burri i mbulon shpenzimet familjare. Të edukojnë fëmijët, merret me fëmijët, kultivojnë mëshirë, forcohet lidhja, konsolidohet lidhja prind dhe fëmijë, po edhe lidhja mes pjesëtarëve të familjes, po femra, nëna, shërben dhe për kultivimin e mëshirës dhe lidhjes farefiseve, lidhjes krushis, për ka shumë role të rëndësishme. Nëse femra do të dalë 10 orë në punë, ajo do të raskapitet, do të kputet. Dhe kjo në sajt e këtij regjimi që kultivon që promovon me të madhe barazinë gjinore këtij sistemi. Do dalë në shefat, do kthehet në errësirë femra në shtëpi. Kur do rrinë me fëmijët? Kur do merret në punën e shtëpisë? Kur do kultivojnë mëshirë? Domethënë ata synojnë që ta bëjnë femrën një robot pune apo një mjet për reklam. Kështu që padyshim në sajt të mësimeve të Kuranit dhe Sunetit, ligjeve të Zotit, femra do ta gëzojë më mirë statusin si nanë. Pastaj këta ideja e tyre çon në përfundimin që femrat, po edhe meshkujt, në pleqni do përfundojnë për azile. Prandaj një pjesë e madhe e pleqjve në shoqëritë perëndimore janë për azile. Po të sa vuajnë pleqt dhe plakat në për azile. Domethënë për shkak se nuk është ushqyer lidhja prind dhe fëmijë. Për shkak se nuk po flitet për respektin që duhet të kenë fëmijët për nënën, sidomos kur nëna është e moshuar, kur babai është i moshuar. Sipas udhëzimeve të Islamit duhet të respektohet fort nëna. Të respektohen të dy prindërit, por sidomos nëna. Xheneti është nën këmbët e nënës, sipas një hadith të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Xheneti fitohet me respektin për nënën. Pra, në qoftë se ne do të respektojmë drejtat e Islamit, nëse femra do të njohë statusin e saj në Islam, do respektohet si bashkëshorte, do ketë drejtat e saj, do ketë burrin si shtyllë në familje. Burri do ketë përgjegjësinë e mbajtjes familjes, kurse ajo do ketë përgjegjësi të tjera në familje, si edukimi i fëmijëve, angazhimi me fëmijët, punët e shtëpisë. Është krenari, është kënaqësi, është lumturi për pjesëtarët e familjes, punët e shtëpisë. Nuk është ulje, nuk është privim nga drejtat, sikurse promovojnë këta njerëz të këqij do të thoja, që ngrenë me të madhe këtë ide të keqe, të mbrapsht, që synon shkatrimin e familjes. E pastaj, do të respektohet si nanë, në sajt mësimeve të Islamit. Ndërsa nëse do të ecim me barazinë gjinore, atëherë përfundimi çfarë është? Do punoj nga mëngjesi deri në orët e vona të natës, dhe nuk do ketë mundësi që të rrijë me fëmijët e saj, dhe në pleqëri do përfundoj në azil. Mjerim, nga mjerimi në mjerim. Allahu subhanahu wa taala na ruajt. Kështu që kështu do jetë më rahat, do jetë më qetë, do jetë më e lumtur, do i plotësohen nevojat në familje, do kujdeset për fëmijët, do i ushqej fëmijët me mëshirë, do kultivoj vlera, ndjeshmëri, do respektohet si nën, do respektohet si motër, do respektohet si bashkëshorte, do ketë drejtat e saj.